Të nderuar familja, familjes profesor doktor Armand Hysen Hyse. I nderuar doktor Shefkin Hysa, guvernator i misionit diplomatik për paqe zhvillim. E nderuar deputetja Kuvendit të Shqipërisë, misionarja e paqes Linita Buxhele. I nderuar prefekti Vlorës Flamur Manaj. I nderuar kryetari i bashkisë Sarandës zoti Olfion Çaçe. E nderuar zonja Ina Çupa, sekretare e përgjithshme e bashkisë Sarand. I nderuar zoti Namik Dokla, ish drejtues i lartë, shkrimtar dhe gazetar i njohur shqiptar. I nderuar zoti Arben Malaj, ish drejtues i lartë i këtij vendi. Të nderuar profesor doktor Gëzim Sala, dekani i Universitetit e Qërem Çapej Gjirokastër. I nderuar i zoti i shtëpisë, babai i Armandit, Armand Hysit, ish drejtues i lartë i rrethit të Sarandës, zoti Hysen Hyse. Të nderuar qytetar, përfaqësues dhe drejtues të dikurshëm të vendor dhe lokal të vendit ton, miq, shok e familjar të familjes Hyse. Sot, misioni diplomatik për paqe e zhvillim, organizat ndërqeveritare e akredituar në Kombet e Bashkuara, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO, dhe që punon me të gjitha strukturat paqëbërëse dhe paqëruajse kudo në botë, në kuadrin e nderimit të personaliteteve të shuara, botërore dhe vendore, sot nderon birin tuaj. Pas vdekjes, profesor dr. Armand Hyse, da ju lutem një duar trukitje të gjithë. Pa tjetër që pjesa më e madhe që jeni prezent sot e njihni punën dhe veprën e Armandit dhe nuk kam dyshim për këtë, sepse ai kalon pas edhe pse në jetë të shkurtër kalon pas një rrugëtari shumë të madhe, por qëmtuesi dhe ai çfarë ne quajmë përgjithsisht qëmtuesi biografive më të mira pranë misionit diplomatik për paqe e zhvillim, profesor doktor Sulejman Abazi, që mban titullin general i paqes, ka gëzendur në biografinë e Armandit ca gjëra që ftoi kolegen time t'i lexoj ndaj dhe kërkoj vëmendjen tuaj. Avokatja Gabriela Shehati, asistente ligjore Diplomatic Mission, ju lutem. Të nderuar pismarës, në kuptimin e plot dialektik, sot jemi këtu së bashku me një shtrëngim në zemër, por dhe me një dritë të fuqishme në sytë dhe vështrimin tonë për të respektuar në ndërim të thellë jetën dhe veprën e Armand Hysen Hysit, njeriu të dashur, i cili me vizionin për shekullin e ri u bë dhe mbeti për shtetin e tij të lindjes, për akademizmin, shoqërinë dhe vendin tonë, njeriu i natyrës, shoqërisë, shkencës, humanizmit dhe ligjit, duke lënë pas shkëlqimin e një jete të shkurtër, por me shumë vlera dhe teje të merituar. Me përkushtim, kuraj dhe vullnet, ai nuk pranoi të nështrojë fenomeneve të kohës, por u rimotivua ndryshe për të qenë i respektuar, pa menduar ndonjëherë se aftësitë e tij do të kapërcenin para kohë kufirin ndarës midis ekzistencës, jetës dhe vdekjes. Këtë mrekulli njerëzore ne e çmojmë dhe vlerësojmë sot këtu të gjithë së bashku. Në vedije dhe ambicien humane dhe shkencore të Armandit, u realizua në kohë balancimi jashtëm dhe i brendshëm i mendimit dhe vedijes. Ai orientoi vetveten në perceptimin e lidhjeve midis energjisë shpirtërore, dritës kozmike, ekzistencës, humanizmit, për shpërblimin ndaj mundit dhe sakrificës së familjes dhe shoqërisë për ta ngritur atë në nivelin e njeriu modern. Shpërblimi i afroi atë çdo ditë më shumë me qenien humane, me bindje dhe shpresë në mundësinë e tij për të reflektuar kudo në mjedisin familjar, akademik dhe shoqëror vlerat e energjisë hyjnore mbi jetën. Njeriu vëlla, mik, shok dhe bashkëpunëtar, i dijes dhe shkencës e kupton dhe jetën e tij në dimensionin e saj universal. Ndoshta rrotull ti, pa kush mund të kupton të fuqinë e dritës i hyjsisë brenda vetijes dhe veçënjes. Mbi një qenie të çmuar, jetën e tij kishte filluar të merrte kuptim. Ata që njohin nga afër ja kuptuan këtë, sepse Armandi rrezatoi dashuri dhe humanizëm të një shpirti që dinte se si të përcilte tek familjarët, miqt, studentët dhe qytetarët e tij dritën hyjnore të dashurisë njerëzore.
është njësoj si kur të gjithë ne së bashku të shohim se si dielli dhe hëna shikojnë njëri tjetrin. Dhe rotu nesh dhe për kujtimit të jetës dhe veprës Armandit, universi ynë t'i këndoj ati këtu hymnin e dashurisë njerëzore. Kjo është një dhuratë shumë e çmuar për të. Përmes familjes dhe mjedisit shoqëror dhe akademik, Armandi mundi të mësoj se si duhet të falte dashuri njerëzore dhe humanizëm brenda një jete të trazuar të njerëzve që rrethonin. Vizioni i tij kishte çmimin e qenies humane dhe fuqinë e dritës lunore që mbar njeriu në zemrën e tij. Kjo ishte bukuria e shpirtit të njeriu që la emrin dhe veprën e tij të mirë. Armand Hyst i lindi me 6 korik të vitit 1975 në qytetin e Sarandës. Në vitin 1994 mbaroi me rezultate të larta shkollën e mesme mjekësore në Vlorë. Studimet e larta i kreun Universitetin Shtetëror e Qerim Çavej në Gjirokastër, duke i përfunduar në korik të vitit 2006. Në kohë këtë vit, Armand i emëroi pedagog në këtë universitet, në Fakultetin e Ekonomisë. Përfshirjen e tij pedagogjike e realizoi në plot 13 vite deri në vitin 2019. Përgatitja e lartë dhe përvoja pedagogjike shfaqet tek Armandi për kushtimin, aftësitë shkencore dhe marrëdhënie dhe komunikim të shkëlqyer me studentët dhe trupin pedagogjik të universitetit. Në tetor të vitit 2018, emërohet drejtor në institucionin e hipotekës në Sarand, detyrë të cilën e realizoi deri në vitin 2019, për një periudhë 4 mujore. Në këtë kohë, edhe pse pak të shkurtër, ai shfaqi përgjegjësinë e lartë të një qytetari në marrëdhënie korrekte me qytetarët e Sarandës, Delvinës dhe me të tjerë të interesuar nga qytete si Gjirokastra, Vlora, Fieri, Korça, Tirana, duke lënë pas gjurma të mrekullueshme të njeriu që rrezaton mirësi njerëzore, delikatesë qytetare me tiparet e karakterit dhe personalitetit të formuar. Kjo marrëdhënie korrekte me qytetarët i dha Armandit të drejtën për të mbetur njeriu i gjallë dhe shumë i respektuar në mendjen, zemrën dhe vedijen e njerëzve që patën fatin të punojnë dhe të ndanin problemet e tyre me të. Sëmundja e pabesë ndau shumë shpejt nga njerëzit e dashur, familjarët, miqt, shokët, bashkëpunëtorët, duke lënë pas një boshllëk të madh shpirtëror të mungesës në përjetësi. Nuk ndaloi asnjëherë në vlerësimin e energjive të tij për të rritur vlerat e personalitetit përmes rritjes së tij intelektuale. Këmbëngulja karakterizon njerëzit e fortë dhe ata që duan jetën. Prandaj në vitin 2011, ai përfundoi masterin për administrim biznesi në Universitetin Marin Barleti me profil financë dhe kontabilitet, duke i hapur rrugën në vitin 2016 rritjes në nivelin shkencor, doktor i shkencave me drejtimin financë kontabilitet. Njeriu human dhe qytetarit fisnik, qyteti i tij lindjes do ta vlerësonte në nivelin më të lartë atë me titullin qytetar nderi të Sarandës, me vendim të Këshillit Bashkiak nr. 30 në vitin 2019 dhe me motivacionin e mrekullueshëm për përkushtimin, ndershmërinë dhe angazhimin deri në sakrificë në shërbim të qytetarëve, frymëzues për transmetimin e dijeve si pedagog për brezat e rinj, përfaqësues idejë si antar Këshillit. Largimi nga jeta parakohe e kolegut pedagogjik dhe miku të mirë të studentëve do të mbushte së do pak mungesën fizike të Armandit në mjediset e universitetit. Prandaj, me propozim të rektoratit, presidenti i Republikës në vitin 2021 shkurt e nderoi pas vdekjes Armand Hystin me titullin për merita të veçanta civile dhe me motivacionin në vlerësim të kontributave të vëra si intelektual me kuraj dhe ndershmëri të spikatur civile në shërbim të qytetit dhe bashkëqytetarëve të tij. Me mirënjohje për punën shumë vjeçare dhe rezultat si pedagog vizionar dhe kërkues shkencor, i cili u shndërrua në një pikë referimi të pavendësueshme për studentët dhe kolegët e tij. Dy vlerësime superiore për njeriu në mirë fisnik, për modelin e vlerave humane dhe njerëzore. Sot, në këtë ditë të bukur, në qytetin e tij të lindjes, i shtohet dhe një vlerësim tjetër super i merituar dhe tepër i lartë, ai i Golden Ambassador Richard Holbrook. Ky është vlerësimi që sot i vlerësimin që sot në këtë ceremoni familjare dhe miqësore, Diplomatic Mission Peace and Prosperity, në bashkëpunim me partneret e vet ndërkombëtar, të tillë si American Diplomatic Mission for World Peace, Academy of Universal Global Peace, American University of Global Peace, United Nations, Diplomatic Society Saint Gabriel, Universal Peace Council, të gjithë së bashku në shenjë respekti për personalitetin shqiptar, i dorëzon sot familjes së njeriu që tashmë jeton në mendjet dhe në zemrat tona, Zotit Armand Hyst Hysi. I nderuar guvernatori i misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet, doktor Shefki Hysa, nderimi që i bëhet sot jetës dhe veprës së Armand Hyst Hysit janë shenja e respektit të thellë të familjes dhe gjithë shoqërisë.
thonë se shpirtrat e njerëzve prehen të qetë në vareza, por ajo që kemi kuptuar për njerëzit ta të dashur, është se ata varin e vërtet e ka në zemrat tona njerëzore. Është kjo e vërtet e dashurisë dhe shpirtit fajsor që ka sjellë sot të gjithë familjen hysin dhe të gjithë të pranishmit në këtë ceremoni superiore vlerësimi për njeriu që jetoi në një jetë të shkurtër, por pa hije, me shkëlqimin e tij që sot na përfaqëson të gjithëve dhe na përqafon si shëmbullim i misionarit të punës, paqes, njeriu të shëmbull që do të mbetet përjetësisht në zemrat e qytetarëve të tij dhe njerëzve të tij të dashur. Qoftë i paharruar për jetën dhe veprat që Armand Hysen Hysi la. Libra, ti prishte ato kuadrimet, se ishte i veçantë, ishte i shkëlqyer në gjithçka. Çfarë do që bënte, çfarë do që zinte, ai shkëlqente dhe jepte maksimumin atë. Edhe një herë dua të falenderoj misionin, dua të falenderoj kam shumë emocion, dua të falenderoj të gjithë pjesëmarrësit dhe Armandi do të thoya që të njerëz që Armandi nuk të sikur. Modele të cilat duhet të ndjekin që të shkojnë përpara, dijen, arsimin, shkencën, drejtimin e qeverisës në dorë se kemi kretarë këtu. Dhe një herë faleminderit dhe duhet të shprehu dhe miku tonë të shquar, Armand Hysi. Faleminderit. Faleminderit profesor për fjalët e zemrës. Do doja të kisha pranë meje doktor Shëtki Hysën, guvernator i misionit diplomatik Paqe Zhvillim, që ka bërë të mundur edhe sjelljen dhe vlerësimin me këtë titull të lartë për fjalën e tij të rastit, ndërkohë që ftoi kolegët e mi, zotin Kristo Goxhi, nënkryetari i komitetit të kulteve, komisioneri i lartë për paqen botërore, zonjën Buxheli dhe zotin Tota që të vishën për ceremoninë e rastit, sepse për pak fillojmë me ceremoninë. Gjithashtu profesor Sulejmanin, ambasadorin e Zirlekaj dhe gjithë përfaqësuesit e tjerë. Përshëndetje të nderuar miq. Kam nderin t'ju përshëndesoj që jemi mbledhur të gjithë këtu së bashku në emër të misionit diplomatik Paqe dhe Zhvillim, mision amerikan, mision i regjistruar në Kombet e Bashkuara NATO dhe partner me shumë struktura që punojnë për paqe dhe sigurinë botë. Ju përshëndes në emër të misionit diplomatik amerikan, trupës diplomatike botërore, në emër të Universitetit të Kombet Bashkuara Paqe Botërore, Këshilli Botëror të Paqes e shumë e shumë strukturave të tjera që janë partner me këtë mision. Sot bota kaq e madhe është mbledhur në këtë sallë të vogël. Bota është mbledhur për të përkujtuar veprën e një heroi. Heroitë e tyre tona nuk janë si heroitë e mitologjisë që shëmbin male. Janë këtu për ditë me bisnesh, janë shëmbull frymëzimi, edhe ata që kanë ndruar jetë janë zemra tona me sakrificet e tyre që kanë bërë për familje, fisin, komunitetet. E më radhë, e më radhë. Heroi tiju, si që të gjuam, është edhe Armand Hysen Hysi. Është i hero sepse vjen nga një familje me tradit hyjnore, me familje me ADN hyjnore. Hysen Hysi ju e keni njohur të gjithë. Edhe në kohën e komunizmit, ishe një nga burrat të nderuar që kur nuk bëri biografi të tjerëve, po përkund nga zgjë ndihmoj personalitetet, e një shëmbulli gjallë, i ndihmave të Hysen Hysit jam edhe unë. Kështu që nuk dhe të kusht të thot gjysmë fjalet keqe për Hysenin në kohën e komunizmit. Vetë kuptohet, tashmë pas viteve 90, në kohën e demokracisë, të gjithë e keni njohur, është një biznesmen i suksesshëm, një djalë i suksesshëm i qytetit të Sarandës, qoftë në politikë, qoftë në shoqërinë civile, dhe një njeri i respektuar nga komunitetet, të gjitha llojet e komuniteteve në Sarandë. Thash që bota është mbledhur në këtë sallë sot, dhe u vërtetoi. Sot, midis nesh, e gjithë se kanë ndruar jetë, janë dy heroj të mëdhenjë. Heroi amerikan Supermani Richard Holbrooke, i cili punoi veçanërisht për Ballkanin, për të shkërmoqur ish Jugosllavinë dhe gjithë shtetet e Ballkanit, sot gëzojnë pavarësinë në sajt ati burri. Kosova gëzon sot pavarësinë në asajt të burri gjigant, pra ai që dikur quhej buldozeri diplomacisë botërore, buldozeri diplomacisë amerikane, sot është fytyra e tij
Portreti i tij është një medalje nga më të bukura të botë. Golden Ambassador Richard Hope. Dhe vepra e tij rezonon sot në këtë sallë në vlerësim të figurës të heroit tonë për Bashkët, njëri i sakrificave, Armand Hussein Hyssi. Pra, sot Armandi nderohet nga struktura botërore më të larta, më të respektuar që punojnë për paqen dhe sigurinë, me titull misionar paqe, njëri i sakrificave, vetë kuptohet. Ambasador nderi i strukturave tona, si dhe me medaljen e Golden Ambassador Richard Hopru. Një nga medaljen të rrava të dojë. Thash, një nga medaljet më të rralla në botë, që nderojnë vetëm personalitetet të rralla me frymën e aktivitetit humanitar, me frymën e bashkëpunimit me njerëzit e thjeshtë. Sot, në këtë salë, ka plot figura që ne mund t'i krahasojmë me Mahatma Gandhin e madh, babain e paqes sociale moderne, mund t'i krahasojmë me Martin Luther King, Mandela, po gjithashtu edhe me shenjtoren e madhe shqiptare, Nën Terezën. Ne, nëse do t'i pysnim sot ata, nëse do t'ishim gjallë, a kemi bërë mirë që kemi vlerësuar të personalitet pas vdekjes, pa tjetër që të toshim, është një nga zgjedhjet më të bukura që ka bërë misioni diplomatik për ta vlerësuar të personalitet. Atëherë, dhe njëherë doja një duar trokitje të fuqishme për Armand Hyssi. Dhe tashmë do të kalojmë në ceremonialin tradicional që bën misionin diplomatik paqen, me veshje tradicionale me ngjyrat unikale të Kombeve të Bashkuara. Ju lutem do na prisni 2 minuta, nëse dëshiron dikush të flasë, ndërkohë. Mantelin e bukur të misionarit të paqes e mban veshur djali i madh i Armand Hyssit, Olfion Hyssi. Vazhdojmë ceremoninë. Edhe njëherë, tashmë është plotësuar panelin me personalitetet që marrin pjesë për nderimin e figurës së Armand Hyssit. Kam duke filluar nga e majta ime, personalitet që vjen nga fusha e kujdesit publik, Zerbaja, nga fusha e jurisprudensës doktor Naim Tota, kam në krah generalin e mrekullueshëm Sulejman Abazi, një lider i shoqërisë civile, gjithashtu edhe një personalitet i nderuar me titullin general i paqes Eisenhower, dhe të djathtën time, deputeti i përjetshëm do ta quaj Kristo Goxhi, doktor honoris causa, i strukturave tona, i nderuar me titullin shenjtore Nën Terezë, po gjithashtu një lider i shoqërisë civile dhe veçanërisht një jetë të tërë si drejtues, zëvendës kryetar i Komitetit Shtetëror të Minoriteteve. Në krah Alioni, i cili meriton të trashëgoj vlerat e papës vet, më tutje nga përfaqësuesi nga Kosova i Lezir Lekaj, bisedues publik, dhe në krah miku im i nderuar, Hyssen Hyssi, një hero i kohës sonë. Atëherë, fillojmë me dorëzimin e titujve. Dëshiroj që diplomën me titullin misionar paqe, ambasador nderi, formatin zyrtar, shoqëruar me një letër falënderimi, që vjen nga të gjitha struktura tona bashkërisht, të dorëzoj doktor Kristo Goxhi. Doktor Kristo, i nderuar. Të nderuar qytetarë të Sarandës, të nderuar miq,
të nderuar misionar të paqes, i nderuar guvernator, në këtë ditë të veçantë të nderimit të një figure të tillë si Armand Hysi, sot jemi të gjithë të emocionuar, sot të gjithë kemi një dhimbje, por të gjithë presim një buzëqeshje. Presim një buzëqeshje sot të na duroj nga qielli Armandi, i cili sot është këtu bashkë me ne. Shpresoj se do të dalim nga kjo sallë me më shumë dashuri për njëri tjetrin, me më shumë dëshirë për paqe me njëri tjetrin, në mënyrë që gjithë ambienti dhe gjithë shteti dhe gjithë Ballkani të marrë një frymë nga fryma jonë në drejtim të paqes dhe të prosperitetit. Më lejoni që lexoj tekstin e dedikuar në gjuhën angleze si kundër e ka për zakon misioni, sepse në fund të fundit misioni është një mision amerikan i sjellur në Ballkan nga buldozieri i paqes botërore, ambasadori i shtuar Holbrooke, të themeluar nga Eisenhower, gigandi president, ish kolonel i luftës, drejtues i forcave amerikane në luftën e dytë botërore, i cili u quajt presidenti i autostradave, se të ndërtoj shumë autostrada në SBA, por që unë do të quaja edhe president i pistës e paqes, sepse ai duke qenë pjesëmarrës në një luftë ku pa në shqipëti shumë gjatë, tha botës nuk do të duhet shumë gjatë, i duhet më shumë pista paqes. Dhe prandaj bëri këtë mision. Dhe prandaj sot, neve këtu kemi një vlerë të madhe të mision të Richard Holbrooke-ut, por edhe të zotit president, që na shikon dhe ai sot, zotit Rugova, që në fund të fundit jetën një djalin ton që t'ia lëm këtë mision, dhe që është në Shqipëri, dhe që është fat i madh për ne që e kemi, dhe që e kemi sot këtu guvernator Shefki Hysi. In the name of honorary chairman of diplomatic mission Peace and Prosperity, Ambassador Professor Dr. Amado Krishan, chairman and patriarch. In the name of President of DMPP, High Commissioner Bishop Moreno, Anglican Catholic of USA. In the name of the President and Governor of Diplomatic Mission Peace and Prosperity, Mr. Shefki Hysi, is dedicated that honorary duty with the decision of the Board of Directors of this lobbying mission with the motivation for the great commitment and precious contribution in the field of politics, education, economy, business, diplomacy, public administration, peace, prosperity and humanity, for the inspiration of the social coexistence and inter-community peace, as a pedagogue of University of Gjirokastra, Albania, as an Albanian politician, as a former advisor in Saranda municipality, as a science doctor in field of economy and agribusiness, as an honorary citizen of Saranda, Albania, as an honorary ambassador of DMPP, as a remarkable civil society leader in the world, as a philanthropist, as a world peace missionary, as a well-known activist of human rights, as a promoter of the future missions that bring peace and prosperity for all humanity, is dedicated for world missionary of peace, is given that deserved title, Golden Ambassador Richard Holbrooke of Diplomatic Mission Peace and Prosperity. To Mr. After death, Mr. Armand Hussein Hussein. Armand, you are here today between us. You are here. We have the pain in our hearts. But you can give us
your smile. Give us the smile for your children, for your family, for our community, for all the people, for all of humanity. Për shumë mjet, kujtimi në ti të falu. Një e nderuar se gjithmonë doktor Kristo Hoxhi, i mrekullueshëm, djalit ngra. Urime. Atëherë në sal, është një personalitet i rrallë që ne të misionit diplomatik e kemi shumë për zemër, kryetari më simpatik i parlamentit shqiptar, doktor Namik Doke, shkrimtar sot në anë parlamentarë, eftoj për të dorëzuar formatin në protokolar të diplomës për heroin ton Armand Hyssen Hyssen. Urdhëroni kryetar. Respekt për të gjithë, sepse jemi bashkë qytetarë të një qytetari të jashtëzakonshëm si Armandi. Armandi i meritoi të gjitha ato fjalë që u thanë edhe më shumë se aq. Dhe unë nuk do zgjatem sepse çfarëdo që të shtoj nuk mund të kapërcej ato fjalë të mira, ato vlerësime që u bën qoftë nga përfaqësuesit e misionit, qoftë nga miqtë dhe të njohurit dhe ata që kanë punuar me Armandin. Por një gjë më shkon si shqetësim në përmend gjatë gjithë kësaj ceremonie, që Armand Hyssen Hyssi na kujton se idealistët nuk vdesin kurrë. Ata mbajnë në vendin e tyre. Dhe këta që dua të vlerësoj, zakonisht thuhet që fëmijët edukohen nga familja, shkolla dhe shoqëria. Po i marr në të kundërt. Shkolla ka ato tronditet që i dim të gjithë. Shoqëria, mirë që është shoqëria mirë, po kemi shkuar të gjithë pas Big Brother i kundërt e pasere. Ndërsa familja është bazamenti i patundur, i betont, që mund të edukoj qytetar të shquar si Armand Hyssen. Dhe unë këtu dua të bëj një falenderim, të bëj një vlerësim, të bëj një përgëzim për familjen e Hyssen Hyssen. Një familje e jashtëzakonshme, Hysseni dhe bashkëshortja, po edhe gjithë fisi Hyssen, janë ajo vatër ku është rritur Armand. Dhe kuptohet në një tokë të mirë, një fare mirë, një bemë mirë, me një kujdes të jashtëzakonshëm dhe të përditshëm, bëhet një njeri për të vlerësuar dhe për të respektuar. Fatkeqësisht, Armandi nuk e kemi fizikisht me ne, po Armandi, emri i tij, shembulli i tij, digniteti që ai përcolli, dashamirësia që ai përcolli në çdo familje të Sarandës, mbeten të paharruara dhe mbeten të nderuara përjetësisht. Faleminderit shumë të gjithëve që e respektoni këtë djalë të mrekullueshëm të Sarandës, qoftë i përjetshëm kujtimi i tij. Faleminderit kryetari i mrekullueshëm si në parlament i ku. Djalë, si pas ceremonisë, këto të gjitha e dorëzojnë ambasadorit të rinë të Paqes, po unë do të e dhe Hyssenin që të afrojë për Armandin, e të jojat të dyre bashkë.
midis nesh, kemi një misionare pace, një zonjë të nderuar, më e votuara e qytetit të Lushnjës, Qarku të Firë, deputetja më simpatike për mua e parlamentit shqiptar, Lidina Bugjeli. E fitoi për të dorëzuar medaljen Richard Gokbruk, qershia fitor, sot kjo medalje bashko këta dy herën tonë, supermenin e madhë amerikan dhe personalitetin e Sarandës, pas vdekjes vetë kuptohet, Arban Fys. Putet. Të ndëruar miq, familjar të Armandit, më besoni, e kam të vështirë të gjej fjalët sot, me gjitha të do t'i shprej një dy gjëra. Më duhet të them që nuk ka rëndësi se sa një njeri jeton fizikisht midis nesh. Është shumë e rëndësishme se çfarë ka lënë pas ai. Unë dëgjova nga paraforësit miqtë për Armandon, për një njeri të paqt, humanist, të pazakont. Që kjo është shumë e rëndësishme. Sot i them mirë se erdhe në familjen e misionarëve të paqes, dhe këtu doja të falenderoja shumë guvernatorin Shefki Hysa, që ndër më të mirët ka zgjedhur djalin më të mirë të Sarandës, një yll që nuk shuhet kur, Armandi. Takzoni, dhe thosha fëmijëve, takzoni, ta mbani me nder këtë titull deri, ta çoni më tej paqen, mirësinë e babait tuaj të dashur. Ndriçofsh në shekuj djali ynë i mirë, ëngjulli ynë Armand. Faleminderit e dëruar deputete. Akademia Botërore e Paqes, një nga strukturat më të respektuara në botë për edukimin dhe paqen, ka një surprizë të veçantë, një letër falënderimi për aktivitetin e babait të Armand Hysen Hysit. Është një letër falënderimi jo vetëm për aktivitetin e tij, por për aftësinë e tij që ka përgatitur për të qenë midis nesh një personalitet kaq i rrallë si Armand Hysi. Ne me Bashkinë e Sarandës si mision kemi pasur një bashkëpunim nga më të veçantë para disa vitesh. I kemi bërë dhuratë qytetit Sarandës bustin e sekretarës së shtetit Hillary Clinton. Kështu që një personalitet i rrallë si Hillary që ka dhënë kontribute të veçanta për çështjet shqiptare është një faktor bashkimi midis nesh, dhe në këtë rast do doja që letrën e Akademisë Botërore të Paqes të Kombeve të Bashkuara ta dorëzonte në seshën e sallë kryetari i bashkisë aktual Ortion Çaçi. I nderuar Ortion, përshëndetje të gjithë studentëve. Do të përshëndes radhë parë familjen dhe Armandit, prindrit e dashur që unë kam takuar disa herë pas ndarjes nga jeta, fëmijëve, bashortës vetë. Një gjë tjetër sigurt, Armandi mund të ishte shumë mirë te ky vendi që unë jam sot e po flas para jush, por ju dy ndjeni krenar sepse ai ka lënë në jetë tre fëmijë të mrekullueshëm, kështu që kam dërim dhe kënaqësi t'ia jap dhe të vazhdoj rrugën me babait tëm. Halëm dhe në kretarë. Përmbajtjen e letrës Akademisë Botërore, një tekst i shkurtër në Shqip, do të na e lexojë që ta dëgjojmë së bashku avokatja e misionit diplomatik, kështetare e ligjore, Gabriela Shehadin.
I nderuar Zoti Hysen Hysi, të dashur antar të familjes Hysi, është nder i madh për mua të drejtohem përmes kësaj letre për sakrificat sublime të të afërmit tuaj të pavdekshëm, pedagogut Armand Hysen Hysi, luftëtari të paepur të fjalës arsimore në shërbim të lirisë, demokracisë, arsimit dhe kulturës shqiptare të uzurpuar nga neodiktatura komunista. Pedagogu Armand Hysen Hysi u prekte në paqe. Ishte një ëngjël i Zotit i vetmohuar për të shërbyer vlerave hyjnore të njerëzimit. Ai ishte një hero, shembull i frymëzimit të kohës sonë. Ishte heroi i mbrojtjes së vlerave paqësore të kombit shqiptar dhe njëkohësisht luftëtar i paepur i paqes sociale botërore. Pedagogu Armand Hysen Hysi, djali yt, urit si një hero nga ti, se dhe ti je një hero, Hysen Hysi, veprimtar humanitar në kohën e komunizmit dhe sot në demokraci. Armand Hysen Hysi, ashtu si ju, ishte një nga drejtuesit e përkushtuar ndaj shoqërisë civile shqiptare. Armand Hysen Hysi, ndosë me të vërtet kishte një karierë të shkurtër në arsim dhe politik, sepse aktiviteti jetësor ju ndërpre me dhunë, fuqia e veprës së tij heroike e bën atë një misionar të paqes, një luftëtar të paqes, një kundërshtar të shpallur kundër çdo pushteti totalitar dhe veçanërisht ambasador i denj i kulturës shqiptare në botë. Duke lexuar biografinë e pedagogut Armand Hysen Hysi, të gjithë frymëzohen nga veprimtaria e këtij modeli të shquar të liderit intelektual të Sarandës, ku lindi dhe u përjetësua heroizmi i tij. Sakrificat që karakterizojnë pedagogun Armand Hysen Hysi e bëjnë atë sot pjesë të vlerave botërore dhe si i tillë shpirti i tij pavdekshëm pasurohet tashmë në imazhin e Gandhit, Martin Luther King, Mandelës dhe shoqëtorës Nën Terezë. Personalitete që ideuan dhe frymëzuan tër botën dhe paqen moderne, aktualisht e simbolizuar nga misioni diplomatik për paqe dhe prosperitet. Pedagogu Armand Hysen Hysi sot nderohet pas vdekjes me titullin Misionari Paqes, ambasador nderi dhe me medaljen e art Golden Ambassador Richard Holbrooke dhe në shpirtin e tij Zoti e bekoft, ku mbon shitëria hyjnore e mbar njerëzimit. Duke ju falënderuar të gjithëve të pranishmëve, në emër të Akademisë së Paqes Universale Globale, Misionit Diplomatik Amerikan për Paqen Botërore, Misionit Diplomatik për Paqe dhe Prosperitet, Trupës Diplomatike Botërore dhe Universitetit të Kombeve të Bashkuara për Paqen Globale, ndihem krenare për arritjen e madhe, angazhimin e familjes suaj dhe kontributin e jashtëzakonshëm që po jepni si faktor paqeje. Edhe një herë, dëshiroj të shpreh urimet e mia më të ngrohta në emër të gjithë partnerëve tan paqëdasës, paqe ruajtës dhe paqe bërës. U prek në paqe shpirti i pedagogut Armand Hysen Hysi. Faleminderit dhe avokate Gabriela Shehadi. Sot, tashmë, Armandi nuk i përket vetëm në Sarandës, por është një personalitet që ashtu si ëngjël mund të ulet në çdo tryezë paqe në botë. Si kur të ishte gjallë sot, personalitet i madh amerikan, ambasador i artë Richard Holbrooke, do thoshte, më keni gjetur një mik kaq të mirë këtu në Sarandë, dhe edhe Saranda është shtëpia ime, ashtu siç edhe Amerika tashmë është shtëpia e Armand Hysen Hysi. Për ulje me respekt para ty dyre figurave, e gjallë të kaqë në botë. Miq, ju falem derit, tashi le të thonë të qka, nëse mundem familjarët, qoftë Alioni i Bili, qoftë babaj Hysen Hysi. Alion? Dëshiroj që në emër të familjes sime të falenderoj të gjithë ata që janë mbledhur këtu sot. Faleminderit ju, faleminderit që për asnjë moment nuk keni hequr dorë së ndaluar tim madh, që pas larjes së tim nga jeta e deri sot. Faleminderit gjithashtu që kujtoni dinjitetin, punën, për kushtimin, frymën që la pas. Babi, e di që të jesh në qendër të vëmendjes, lutem të ishte dëshira jote sot, sepse ti ishe modest në natyrën tënde. E megjithatë, ne jemi mbledhur për ty sot. Duhet ta dish që të gjithë me këtë dhomë janë për shkak të dashurisë dhe admirimit të madh që ndjen për ty. Vitet do të ikin edhe më tepër kështu si ikën këto 5 vite pa ty. Një gjë që unë e di mirë është se ti ke rënë një boshllok të madh që nuk do të plotësohet kurrë. Po shpresojmë që dita ditës të bëj më tepër krenar. Babi, ti ka qenë bekimi më i madh jetës sonë. Na mësove hapat e parë, na mësove se si të ishim një i dytë si ty. Zemrat tona janë plot me kujtime të bukura, babi.
Ne ngushëllohemi duke ditur se jemi krenar që kemi qenë pjesa jote gjatë kujt babi, derisa të vi koha të takojmë përsëri. Unë dua të them se ne të duam shumë babi dhe do të jesh gjithmonë zemra tonë. Faleminderit edhe një herë Alion Armand Hysi, tashmë ambasadori i paqes, misionari i paqes, luftëtari i paqes më i ri në botë. Duhet të kuptosh që duhet të ndjekësh vlerat e babait dhe nuk je më vetëm thjesht një përfaqësues, përfaqësues i Sarandës për paqen, por je përfaqësues edhe në Indinë e Largët, edhe në Afrikë, edhe në Shtetet e Bashkuara, aty ku flitet për paqe dhe siguri në botë. Edhe një herë faleminderit. Hysen Hysi, diçka ndoshta? Aq sa mundesh. Çfarë të thotë Hysen Hysi? I tham të gjithë, i thave Alioni. Kaluam 5 vjetë të vështira shumë për familjen tonë, po dhe për të gjithë qytetarët e Sarandës, për miqtë, shokët tanë, për miqtë dhe shokët e Armandit. 5 vjetë të vështira. Me shumë sakrificë, unë jo themë dhe shmërishtë, kemi rezistuar kaqë shumë, sa që sot them si ka mundur të jetoj deri në këtë ditë, ditë të bukur për familjen tonë, për gjithë qytetarët e Sarandës, për Armandin, për fëmijët e Armandit. Por ja që kam jetuar unë bashkë me mushevirën në përmëntime, bashkë me bashkëpërtër e Armandit, me Rianën, bashkë me tre fëmijët që la Armandin në masë. Por ne, unë në emër të kësaj familje të mrekullueshme, dua të falenderoj të gjithë qytetarët e Sarandës, që këto 5 vjet na kanë qëndruar shumë afër. Në çdo vend, në çdo rrugë, në çdo shtëpi, në çdo lokal, aty ku jemi këmbyer, na kanë ndaluar, na kanë dhënë forcë, na kanë dhënë kurajo. Dhe kjo më ka shërbirë që të arrim këtë ditë ku jemi sot. Po unë falenderoj shumë edhe misionin diplomatik për paqe dhe prosperitet. Sepse, të them të vërtetën, mendoja se do të qetë diçka e zakonshme, po kjo është e papritur e madhe. Falenderoj shumë presidentin e këtij misioni, zotin Shefki Ysa, që ka dash me pastërti, me sinqeritet, të vlerësoj punën, jetën, përpëtarin e Armandit. Dhe në emër dhe të tre fëmijëve të Armandit, pavarësisht se Aldioni shprehu ato fjalët e tij të zemrës, unë garantoj tërë qytetarët e Sarandës, tërë miqtë, shokët, familjes sonë të Armandit, që këta tre vije që në la Armandit pas të tre, do ndjekin rrugën e babait të tyre. Edhe njerë ju falemëroj shumë nga zëma. Më fali se kam shumë emocion dhe bëndë një besoni. Dhe në të doja që për gjithë ju, për gjithë fëmi të uaj, të mbidhemi këshu në të mira, në gëzime, në blerësime të cej natyre. Dhe do doja me gjithë shpirt që askujt mos i ndodha jo që i ndodhi familjes tonë. Në tërë botën mos ketë prindër, fëmijë, vëllezër, motra që të ndjejnë atë vështirësi shumë të madhe me humbjen e djalit tonë. Sepse thash në fillim kemi vuajtur shumë, por vendosëm si familje me gjithë mushavirën, me gjithë Nerian, me gjithë Lulietën, vajzën tim me të vetme dhe motrën e vetme të Armandit, që do ta përballojmë këtë situatë. Por, si shtash,
ndihma më e madhe ishte ajo e qytetarëve të Sarandës, që unë nuk mund të haroj. As familja ime, as fëmijët e Armandit. I kemi patur të gjithë afër, qofshin njerëz të thjeshtë, qofshin njerëz të rinj, fëmijë, gra, burra, që nuk mund të kalojmë dot në trotuare sepse na ndalojnë me dhjetra e dhjetra njerëz për të na dhënë forcë dhe kurajë. Prandaj ju falenderoj shumë të gjithëve. Faleminderit shumë, miku im i përbashkët, Hysen Hysi. Ju dhe familja jua jeni familje misionare, paqe. Jeni familje me ADN hinore, me ADN në Zotit. Dhe vetë kuptohet, njerëzit me ADN në Zotit e kanë fuqin, kanë kurajon që të durojnë çdo sakrific, çdo provë dhe bëjnë edhe shembull frymëzimi për komunitetet e tyre. Edhe një herë, qofsh kurajo dhe dritë e Zotit për gjithë qytetin e Sarandës. Ju faleminderit. Ne kam të japim fund aktivitetit, foto të mira për të zhvilluar me familjen, me miqtë. Ju faleminderit edhe jeni qytetar Sarandës për bashkëpunimin në këtë ceremoni kaq të bukur. Një tjetër përshëndetje të fundit, të cilat ti edhe pse e mbyllën ne mund edhe ta bëjmë, sepse është një përshëndetje e grupit Zëri Bilbilit, i cili i ka kushtuar një këngë Armandit dhe i ftoi në skenë. Lutem, faleminderit. Yeah.
ora, mostri me îngeri tănăcie. Shumë faleminderit të gjithëve.